Drejtoresha ekzekutive e Qendrës për Menaxhimin e Konflikteve Partners Kosova Shukrie Gashi thotë se nuk kanë mjaftuar kapacitetet profesionale në dispozicion për reintegrim si duhet të këtyre personave. Një kategori e cila kujtoj që kanë mbetë në margjina, është janë gratë. Gratë e kthyera nga zonat e luftës. Kujtoj që kësaj kategorie, dhe më thanë këtyre grave, ka nevoj që të ipët hapsina, të kryon mundësit që ato të jenë më shumë në kontakt me faktorët relevant dhe që të thyhet murin darës në mes këtyre grave dhe faktorëve të cilët punojnë këtë fushë. Vehbi Mujku nga Instituti për Zhvillimin e Politikave Sociale thekson se me kthimin e tyre të njëjtit ishin mbajtur vetëm për 72 orë në Vranidol. Kjo tregon sipas tij se institucionet nuk ishin të përgatitura si duhet për kthimin e tyre. Problemi më i madh ai thotë se është tek shërbimet sociale. Fëmia janë ende me trauma. Traumat përpysen në vazhdimësi për sëritën, sepse ata kanë qenë pjesë e ngjarjeve të tmeshme të cilat i kanë pasur. Dhe shërbimet sociale në përgjithësi në Kosovë nuk janë të përgatitura për trajtimin e këtyre, për ofrimin e shërbimeve të këshillimit psikologjik edhe shërbimeve tjera sociale të cilat ata kanë nevojë. Ka shumë me rëndësi, edhe tash një vjetë e gjysë pas që ka miratimit të ligjet në kuvend, dhe dikon i ka vetëm përtuj se 3 mujë, 4 që ka hyrë dhe ligjet në fuqi, dhe do të filloj zbatimi ti, ku është para po dhe me limi i disa këshilave, komiteteve, ekipeve, dhe cila do të punojnë me këta fëmi, dhe të hapet edhe në shtëpi, për që ndërëm ditor, asë njëra nuk ka rritë të bëha dhe remetane. Dhe kjo ka pengu jashtëzakonisht shumë në reintegrim dhe rehabilitim të këtyre fëmijëve. Eksperti i sigurisë Kadrika Strati thotë se kthimi i tyre nga vatrat e luftës ka qenë një nisme mirë, por që nuk është punuar sa duhet për rehabilitimin e këtyre fëmijëve. Kanë qenë i luftë, janë frymzuar me atë kulturën atje. Ajo luftë ka qenë për neve jo luftë e drejtë, jo ka pas organizata apo grupacione të ndryshme, dikush i quajnë grupe terroriste, dikush i quajnë grupe vehabiste, dikush i quajnë me emra të tjerë. Sipas Kastratit, qeveria e Kosovës duhet të merret më shumë me këta persona në çështjen e punësimit, edukimit nëpërmjet kurseve dhe në fusha të tjera. Nuk kemi informacione ne si qytetar apo si ekspertat fushës sigurisë dhe mbrojtjes se sa ka punuar dhe çfarë programi kanë pasur për këta fëmijë, por saqërisht po them për fëmijë, për arsye se ata rriten, kanë lindur një kulturë, një vend tjetër, një kulturë tjetër dhe ne do të duhet shumë më shumë të bëjmë për këta fëmijë, po saqërisht sepse ata të rriten në Kosovë dhe mund të jenë rrezik potencial për sigurinë e vendit tonë këtu në brenda Kosovës. Ndërsa eksperti ndërkombëtar Mosh Lansman ditë më parë në publikimin e një raporti ka theksuar se ka qenë vështirë procesi intervistimit dhe ardhja në sesione me profesionistë të shëndetit mendor, me që shumë prej tyre kanë gjendje jo të mirë ekonomike. Në 10%, 7 apo 8 prej tyre janë duke u rritur nga gjyshërit apo nga të afërm të tjerë sepse të dy prindërit kanë vdekur, apo për ndonjë arsye tjetër nuk kanë mundësi të përkujdesen për fëmijët. Këta fëmijë duket se kanë më pak probleme se sa ata që janë rritur me familjet e tyre fillestar, originale, sa i përket integrimit në shoqëri. Ata janë më pak të ekspozuar ndaj propagandës ekstremiste. Për momentin, shumica e fëmijëve janë në shkolla, në klasë që janë më të ulta se sa moshe e tyre, për shkak se kur kanë qenë në Siri, nuk kanë shkuar në përshkolla fare. Lansman thekson nevojën për ndihmë në mësim nxënje të gjithë këtyre fëmijëve, të cilët kanë mbetur mrapa në këtë aspekt. Sipas tij, çështja kryesore me këta fëmijë janë traumat në të cilat kanë kaluar mbi 70 fëmijë të kthyer nga vatrat e luftës. Shumica dërmuese e tyre kanë çrregullime të tronditjes posttraumatike me cilët duhet të merren profesionistët, por nga mësuesit duket se fëmijët janë duke u integruar shumë ngadalë në ambientet e klasës. Ndoshta kur jeton në një ambient nuk e kupton se sa është ai ndryshuar në aspektin kulturor. Ndoshta kur jeton në një ambient nuk e kupton se sa ai ka pasur ndryshime në aspektin kulturor. Të gjitha shkollat e kanë fotografinë e kryeministrit dhe të presidentit në mur. Disa prej fëmijëve kanë kundërshtuar këtë sepse besojnë që Islami e ndalon fotografinë.
Burrat e gjitha grave aktualisht ndodhen në burgje, këto të fundit kundërshtojnë të kontaktojnë edhe në rast nevoje me burrat. Ekspertët ndërkombëtar kanë kërkuar nga institucionet lirimin me kusht të burrave të arrestuar të cilët nuk paraqesin problem, pasi sipas tij, këta duhet të fuqizohen ekonomikisht dhe të punojnë.